Gianni, boni gati. Tani, boni gati, që t'ju dridhen leqet e këmbëve. Vjen në një super performance me perkusione një nga perkusionistët më të mirë të Ballkanit. Është një nga daljet e tij të ralla, le themi dalja e tij e parë në publik në televizion, do të vi me një performance dhe më pas me një intervistë ekskluzive bashkëshorti i Tunës për herë të parë. Patris Berisha! Drejt për drejt nga Filharmonia e Kosovës, Patris Berisha është
një nga perkusionistët më të mirë që kemi ne shqiptarë, do që na prezanton. Ne do kthehemi pas pak me Patrisin, por edhe me Tunën.